Ferizaj është Nikosqir i Samadrezhës, sot një prej ekipeve më të forta viteve të fundit në Kosovë, që është duke shkëlqyer si vjet në kampionat dhe pretendon gjithsesi ta fitojë Kupën e Kosovës si vjet dhe të sjellë trofeun në Samadrezhë për herë të parë. Derisa Ferizaj është skuadër Nikosqir dhe kërkon që trofeun ta mos ta nxjerrë nga Ferizaj ta lë në shtëpi. Derisa gjyqtarët e sotëm janë Besfort Jaja dhe Ilir Krasniqi, kurse jemi në palestrën Bill Clinton dhe do ta ndjekim këtë ndeshje që është gjysmëfinalja e dytë për ditën e sotme në konkurrencën e vajzave, pasi që gjysmëfinalja e parë ka përfunduar më herët me Istogun që doli fitues përballë shqipones dhe do të pretendojë që ta mbrojë titullin Istogu. Në anën tjetër, Ferizaj një skuadër e cila ka ditur më herët ta fitoj Kupën, ka përvojë, është një vend i handbollit Ferizaj dhe do të dëshiroj gjithsesi që ta fitoj këtë ndeshje gjysmëfinale përballë tifozëve të vet ekipi i Ferizajt dhe që të plasohet në finalen e cila do të luhet ditën e nesërme. Tha më herët që Samadrezha ka një super skuadër si vjet, nga 16 ndeshje të gjitha fitore në kampionat dhe hyn si një favorit i lehtë përballë Ferizajt, por do të jetë e rëndësishme për ekipin vendas që do të luajë para tifozëve të vet dhe e ka një motivim të madh. Për Samadrezhën, kryetrajner është Besnik Maloku, ndërsa stafi përbëhet nga Ekrem Erovsi, Fisnik Basholli, Erdit Mehana dhe Agran Përquku. Derisa do të kemi dhe rosterin e ekipit të Samadrezhës fillimisht, që përbëhet nga reprezentuesja Albina Plana që është në port, më pas janë Basholli, Surdulli, Ferreira, dy mbiemra Surdulli, Agnesa dhe Ardiola, Hajmer, Tafilaj, Costa, Toledo, Sali Maloku dhe Paula Krasniqi. Jemi këtu ka nisur ndeshja në Ferizaj, pra me topin e parë që luajnë vashat e Ferizajt dhe shpresojmë që të shohim një spektakël handbolli, një lojë të bukur dhe të arktohemi me cilësinë dhe me performancën e vashave tona. Janë ekipet më të forta të handbollit në këtë kompeticion si vjet, që do të ndeshen në ndeshjet gjysmëfinale dhe ne kemi rastin që të transmetojmë këto ndeshje në televizionin publik të Kosovës, që ta vazhdojmë traditën dhe t'i ndjekim nga afër sportistët tona. Do të vazhdojmë me formacionet, por fillimisht të ndjekim këtë aksion të vajzave të Samadrezhës. Ishte një pritje shkëlqyeshme aty nga Mulla Kadria, një pritje fantastike nga portierja e Ferizajt përballë kundërshtarëve, derisa tani ekipi Ferizajt në sulm dhe erdhi goli i parë i realizuar nga Basholli. Në fakt është Oskan, Ferizaj ka realizuar numri 4 Oskan. Ishim duke thënë që ekipi Samadrezhës ka dy lojtarë me mbiemrin Surdulli, më pas janë Hajmer, Tafilaj, Costa, Toledo, Sali Maloku dhe Paula Krasniqi dhe Tina Hetemi. Ndërkohë në anën tjetër te ekipi i Ferizajt janë Mulla Kadria, Uzunlar, Oskan Sadiku, Mehmeti, Kongjeli, Kurtaj, Dinoli, Matarova, Zeneli dhe Agnesa Hysa. 1-0 për ekipin e Ferizajt. Në këtë fillim ende nuk kemi parë gol të skuadrës së Samadrezhës. Më mirë e ka nisur ekipi vendas lojën, por është ende padyshim shumë herët vetëm minuta e dytë e këtij ballafaqimi është duke u luajtur. Do të ndjekim se si do të reagojë lideri në kampionat, që do të luajë pikërisht në play-off me vendin e 4, që është skuadra e Ferizajt. Do të ndeshen sërish pas një jave këto dy ekipe. Edhe një goditje saktë, edhe një gol i shënuar nga Ferizaj, një realizim nga Lorena Matarova, reprezentuesja e Kosovës, që së fundmi luajti për ekipin e Kosovës në përballjet kundër Francës dhe Kroacisë në kualifikimet për
kampionat evropian. Këtu një gol i bukur, një realizim brillant nga lojtarja nga Kuba, Amanda Jennifer Toledo. Një pritje nga Plana, por të shohim a kishte një ndërhyrje të palejueshme më herët. Po, dhe do të kemi një penalti, një 7 metrash për ekipin e Ferizajt. Kongjeli do të godas Plana përballë saj, dy reprezentuesit e Kosovës, njëra përballë tjetrës. Më saktë është Kongjeli që shënon golin e tretë për ekipin e Ferizajt në këtë ndeshje. Dhe tani ka një e përsi prej 2 golash sërish lojtarët vendase. Një departim dhe realizon me parabola aty lojtarja braziliane e Samadrejës, Vitória Oliveira de Paula. Dhe këtu një përplasje mes dy lojtarëve, është lënduar aty lojtarja e Samadrejës, nuk pati shiqim fare dhe u përplas për kundërshtarën Shkurte Mehmeti. Shpresojmë që mos ketë ndonjë lëndim serioz. Afrohet aty dhe Hetemi. Tina Hetemi, reprezentuesja e Kosovës, që ta përkrah lojtarën e cila ka mbetur e lënduar. Arona Krasniqi ka mbetur e lënduar dhe duhej që të intervenonte stafi mjekësor i skuadrës së Samadrejës për atë dëmtim i cili ishte për shkak të përplasjes së shpejtë mes dy lojtarëve. Nuk e pa Krasniqi kundërshtarën dhe qëlloi me ballë, e pam që e ka dëmtuar, por jo ndonjë gjë serioze. Besoj që mund të vazhdoj lojën shumë shpejt. Në anën tjetër një sulmiri që nis për ekipin e Samadrejës. Hetemi, e cila është duke organizuar lojën e Samadrejës, se ka afër Malokun, ka pasuar për të. Edhe njëherë Hetemi që po luan në rolin e qendrës sonte dhe është fauluar tani. Një 9 metrash për ekipin e Samadrejës dhe erdhe barazimi këtu shumë shpejt, goli i dytë personal për brazilianën De Paula. Tani një kundër përgjigje nga ekipi i Ferizajt, arriti që të realizoj Agnesa Hysa. Shpejt reagon skuadra vendase, e rikthen avantazhin, por po i qëndron shumë afër ekipi i Samadrejës dhe do të tentoj që ta krijoj e përsinë e parë në kampionat. E kam poshtur Samadrejëja Ferizajn. Do të mundohet që edhe këtu të fitoj e të plasohet në finale, ku do të ndeshej nesër me Istogun në rast të triumfit. Një barazim i rezultatit sërish realizoi Hetemi, ndërkohë një mundësi kundër sulmit tani Hetemi që jep topin përpara në thellësi. Tani kjo mundësi për ekipin e Samadrejës dhe ishte një ndërhyrje, një kundërsulm shumë i shpejt për ekipin e Samadrejës, afër që të
realizonte Auliona Maljoku. Disa lojtare janë reprezentuesit të Kosovës, derisa është ndoshkuar me karton të verdhë Besnik Maljoku. Një mundësi tani nga penaltia që Sama Drexha ta kryoj vërsinë e parë në këtë ndeshje dhe ashtu është ka realizuar Tina Hajtemi. Përsia e parë në ndeshje për Sama Drexhën, e të shohim tani se sa do t'jetë në gjendje që ta mbaj përsinë apo edhe ta ngris ekipi mysafir sot, po e përsërisim që ky turne final i Kupës së Kosovës, Final Four po mbahet në Ferizaj, në palesën e sporteve Bill Clinton. Pra skuadra e Ferizajt është Niko Qire, po ashtu edhe ekipi Kastriotit të Meshkujt. Ka një përparësi të lehtë ndaj kundërshtarëve me të cilët do të përballen, duke pasur parasysh që luajnë para publikut të vet. Ndërkohë një penalti tjetër është fauluar Agnesa Hysa dhe tani një mundësi për Matarovën që ta realizojë golin e dytë personal. Lorena Matarova është përballë Planës, e cila arriti që të ishte më suksesshme, edhe një përballje mes reprezentueseve tona, kësaj radhe Plana më e suksesshme. Tani kjo mundësi, por nuk arriti që të realizoj Toledo. Me njëherë në kundërsulm ekipi i Ferizajt. Një luftë aty për çdo top, derisa kësaj radhe ky top i takon ekipit të Ferizajt që po tenton që ta barazoj rezultatin, pati e përsi 2 herë prej 2 golash në këtë fillim. Edhe shumë lojë ka këtu, shumë mundësi që të ketë rikthime, patjetër një goditje shtyllës, por është një rivënie anësore për ekipin Venda, që do të qëndroj ende përpara. Tani një skem kjo dhe mjaft mirë u lirua lojtarja e Ferizajt Oskan, por nuk arriti që të shënonte. Një mundësi tani për Sama Drexhën që të kundërpërgjigjet, aksioni bukur, por është fauluar aty Arona Krasniqi, e cila është kthyer në lojë me një fash në pjesën e ballit të saj, më saktësisht mbi vetullën e majt, për shkak të dëmtimit që pati më herët. Toledo e ka shënuar një gol, e realizoi edhe të dytin Toledo. Por vjen shumë shpejt kundërpërgjigja e Ferizajt, goli dytë personal i Oskan. Gjash me 5 për Sama Drexhën. Tani më janë bërë 10 minuta lojë dhe vjen goli 7 për ekipin e Sama Drexhës. Maljoku ka realizuar një goditje fort, në anën tjetër goditja jo e sakt.
mjaft gola në 10 minutëshin e parë. Plot 12 gola të realizuar. Pashtu dhe një penalti e pritur nga Plana. Në anën tjetër goditja që vjen dhe përfundon mbi portën e Planës. Një mundësi e mirë për Samandrezën që tani të nis një aksion tjetër dhe të ngrys e përsin. Tafilaj është në lojë, pashtu dhe Hetemi Maloku. Hetemi lë vendin e saj për lojtarën me numrin 8 Surdulli. Tafilaj. Ardiola Surdulli inkuadrohet për herë të parë në lojë sonte. E zëvendëson Hetemin edhe pozicionalisht, pasi që është organizatori lojës Samandrezës në këtë moment, derisa Tafilaj kombinon me Krasniqin që po luan në rolin e pivotës Samandrezës për momentin. Shpejt kthehet në lojë Hetemi. Është prej lojtarëve kryesore të Samandrezës Tina Hetemi. Dhe shumicën e kohës qëndron në formacionin bazë të skuadrës mysafire sonte. Kongjeli. Ndërhyrje e paliushme, top sërish për Ferizaj, një deportim dhe realizim, gol mjaft i bukur nga Mirjeta Dinolli, goli i saj parë. Hetemi, Krasniqi u mundua që të godas me presionin që i bënte lojtarja kundërshtare Hysa, nuk arriti, por është një ndërhyrje palejueshme dhe një penalti për ekipin e Samandrezës. Tina Hetemi do të godas nga 7 metra, të shohim se do të realizoj një pritje aty nga portierja, por tani një mundësi tjetër dhe me parabol ka realizuar Tina Hetemi. Goli 8 i erdhi me fat ky top dhe arriti që më pas me saktësi të realizonte dhe me një elegancë të madhe, pasi që nga një afërsi e konsiderueshme paraboloi portierën. Ditja nga distanca që nuk përfundon në port, një mundësi tjetër për ekipin mysafir. Tani Plana ka pasuar te Hetemi. Tafilaj lë vendin e saj për Toledo Abreun, e cila është tani në lojë. Lojtarja nga Kuba me numrin 14. Ka 5 lojtare të huaja skuadra e Samandrezës, e tani një goditje shumë e fortë, por kishte ndërhyrjet paliueshme më herët dhe nuk u numërua ky gol. Matarova mbulohet, faulohet. Topi do t'i takoj sërish ekipit të Ferizajt. Qarkullojnë topin lojtarët vendase, mundohen që të krijojnë hapësira, mundohen që të qëndrojnë në hap me ekipin kundërshtar. Tani Kongjeli nga distanca, gol i bukur. Realizon Kongjeli dhe mban në lojë për mrekulli Ferizajn në vetëm një pikë shkurtohet distanca dhe po ashtu një mundësi tjetër për ta barazuar rezultatin, por nuk arriti që ta shfrytëzonte këtë mundësi
Uzunlar dhe tani do të ketë sërish rast për ekipin e Samandrezhës. Është favorit, pra po e ritheksojmë edhe një herë që Samandrezha në kampionat i ka të gjitha fitore. Një gjë që e bën skuadër favorit edhe për ta fituar tërë turneun e kupës, këtë Final Four. Abreu, Maloku. Në ndërhyrje pa lejueshme. Nuk arriti që të depërton të Hetemi. Tani Arisa Basholli. Të shohim. Nuk ka edhe njëherë depërtim, por edhe njëherë tjetër ndërhyrje pa lejueshme. Basholli që pason afër te Hetemi, që kërkon goditjen, e arriti tjetër ndërhyrje pa lejueshme. Sara dhe Hetemi për Malokun. Dhe do të lë vendin e saj për 2 minuta Matarova për këtë faull që e bëri. Tani me një lojtare më pak, lojtarët e Ferizajt të shohim. Vetëm me 5 handballiste në parket, një mundësi për Samandrezhën që të ngris avantazhin, një mundësi e cila nuk lëshohet nga lojtarja braziliane De Paula, një diagonale e Temit, pasim perfekt, goli tret i brazilianës De Paula në këtë ndeshje, pra 2 ka realizuar Abreu. Pra 5 gola për Samandrezhën i kanë shënuar këto 2 lojtare, njëra nga Kuba, tjetra nga Brazili. Me këshilla për lojtarët e tij, Burim Zaskoku, kryetrajneri i Ferizaj, që është ngritur dhe po mundohet që ta përkra skuadrën në këtë moment kur për të 4-ën apo 5-ën herë nuk ka arritur që ta barazoj rezultatin, edhe pse i afroi në vetëm 1 gol Samandrezhës. Tani një lëshim tjetër i mundësisë dhe në anën tjetër kundër sulmi që nuk kalon pa u shënuar nga braziliania Ferreira, edhe një asistim i Hetemit që ka një vizion perfekt të lojës në këto momente dhe asistoi për brazilianën tjetër që në tentimin e saj të parë realizoi. Ka reaguar trajneri Ferizajt Zaskoku me një time-out. Do t'i thras vajzat e tij afër që t'i këshilloj që t'u jap instruksione. Një rënje në lojën e Ferizajt. Në 10-7 për ekipin e Samandrezhës në këtë pjesë të parë që është duke luajtur në Ferizaj. Ferizaj nisi më mirë,
Pa tepërsi në fillim deri në 2 gola përpara shkonte Ferizaj, 2 apo 3 herë, por më pas nuk arriti që ta mbaj tempon me ekipin kundërshtar. Matarova për një moment u përplas me një kundërshtare, por është në gjendje që ta vazhdoj lojën dhe tani një topi Kongjelit për Matarovën, goditja për toke jo e fort, jo me fuqinë e duhur, por edhe një herë topi takon ekipit të Ferizajt. Kongjeli nuk arriti që të godiste sakt mbi porte qaj gjuajtjen e saj. Tani në sulm ekipi Samadrejës. Nuk arriti Krasniqit pasonte sakt për Ferreiran. Një mundësi për aksion të ri për Ferizajn. Oskan. Matarova. Sërish Oskan. Matarova. Një mundësi tani dhe realizon skuadra Ferizajt. Një gol tjetër nga Mirjeta Dinolli, goli dytë personali saj në këtë ballafaqim. Mes këmbëve të planës mjaft bukur e lëshoja top dhe çoi këtë aksion në përfundimin më të mirë të mundshëm për skuadrën e Ferizajt. 8 gola i ka Ferizaj, 10 Samadrejja. Një ndeshje mjaft të fort po shohim, një ndeshje të luftuar, konkurruese, ndërsa një ndërhyrje pa lejueshme në Abreun. Edhe një rast tjetër nga Abreu. Një devijim i topit nga portierja Mulla Kadria. Ndërhyrja pa lejueshme, Hetemi. Maljoku tani po vazhdon të qëndroj përpara ekipi Samadrejës, po vazhdon që të bëj presion. Dëshiron që ta përfundoj këtë aksion me gol, që të jetë më komode deri në fund të pjesës së parë ekipi Samadrejës, por një pritje shkëlqyeshme nga Mulla Kadria dhe tani një mundësi për ekipin e Ferizaj që të shënoj dhe ta ngushtojë përsi në vetëm një gol, dhe kështu mund të ishte sikur të tregoj më sakt Shkurte Mehmeti në këtë mundësi ideale që pati për të realizuar. Nuk arriti të shënonte edhe pse gjendej përballë Albina Planës. Hetemi. Tani një mundësi kundër sulmi dhe ky rast që shkon në hush Dinolli nuk arriti të realizonte edhe pse përballë portierës kundërshtare hera. Dytë që lojtarët e Ferizajt lëshojnë rastet të 100% për të shënuar dhe mbetet ajo e përsia prej 2 golave e Samadrejës që po e dëshiron finalen patjetër me Istogun dhe ta sjell në Samadrejë trofeun e parë të Kupës së Kosovës në histori, pasi që Samadrejja ende nuk e ka fituar këtë trofe, derisa Istogu është fitues aktual i Kupës së Kosovës në konkurrencën e vajzave që ka fituar në edicionin 2024-2025. Ferizaj e fitoi në edicionin 23-24 para se Istogu pas që Istogu kështë fituar 3 herë radhazi, ashtu ushtria në 2020-ën, por viteve të fundit në Kupë ka dominuar Istogu me 6 trofe prej vitit 2018.
Një trofe ka fituar Ferizaj, një tjetër Ushtria. Pra janë dy vende që kanë tradit në handball, si Ferizaj, si Ushtria. Me vitet të tëra kanë pasur skuadra cilësore dhe konkuruese në handballin vendor. Tani një mundësi tjetër dhe sa bukur ka realizuar Ferreira duke parabulluar kundërshtarën me të majtën. Po e shohim edhe njerë tërë aksioni që nisi nga hetimi, shkoj nga Tafilaj dhe përfundoi në mënyrë briljante nga Ferreira, bukur shumë. Golin 11 i Samadrejgjës, po i afrohemi fundit të pjesës së parë. Matarova tani, mbi port goditi. Gjuajtja e saj jo e sakt, hera e tretë që lëshojnë mundësit lojtarët e Ferizajt. Në anën tjetër mungoj pak efikasitetit e Samadrejgja. Edhe në këtë rast kur Maloku nuk gjuajti sakt, një pritje tjetër e portierës Mulla Kadria, perfekt është duke mbrojtur në këto momente. Matarova edhe më tutje depërtimi, por është ndalur në mënyrë të palejushme. Njëra ndër lojtarët më të mira të Ferizajt padyshim dhe një lojtare që së fundmi është pjesë e reprezentacionit Kosovës në handball. Pati minuta edhe në ndeshjen kundër Francës edhe kundër Kroacisë në kualifikime. Tani Kongjeli. Një aksion tjetër i ekipit të Samadrejgjës. Kujtoj në ndeshjen tjetër gjysmëfinale mes Istogut dhe Shqiponjës. Ishte zhvilluar një ndeshje mjaft e forte. Këto hetemi realizoi gol tjetër për ekipin e Samadrejgjës. 12-8 ngadalë dhe po krijon një avantazh më të lartë se që pati deri më tani ekipi i Samadrejgjës dhe po shkon më me stabilitet drejt fundit të pjesës së parë. Tani një mundësi kundër sulmi, të shohim këtë rast të Krasniqit. Krasniqi dhe me ndihmën e shtyllës ka realizuar. E udhëhosi topin. Nuk e pati të vështirë të realizonte e vetme përballë Silvie Mulla Kadrijes. Një gol tjetër që e vendos në pozicion edhe më të mirë ekipin e Samadrejgjës. Plana ka bërë këtë pritje, tani një mundësi tjetër, nuk ka top të pranuar nga lojtarja braziliane, një pasim shumë i shpejt nga hetemi. Ndërkohë ishim duke folur më herët për përballjen mes Istogut dhe Shqiponjës. Istogu pati një ecuri mjaft të mirë në pjesën e parë, duke arritur një avantazh prej 7-0 dhe aty e bëri dallimin. Në pjesën e dytë vetëm me menaxhoja e përsi dhe arriti që ta mposhte Shqiponjën me rezultatin 28-26. Gol nga Dinolli, goli i tretë i saj në këtë ndeshje. Edhe njëherë po shohim në zhvillim të përsëritur, realisht ka asistuar Dinolli, por në anën tjetër gol për Samadrejgjën që reagon me një gol tjetër. Krasniqi për Tafilajn dhe realizoi Tafilaj. Pesë gola e përsi në të mirë të ekipit të Samadrejgjës. Dinolli. Matarova, Dinolli kombinojnë një tjetër kontakt aty afër zonës së 7 metrëshit. Mehmeti. Depërtimi nga Matarova. Dhe tani një mundësi për ekipin e Ferizaj që të realizoj nga penaltia. Uzunlar apo Oskan do të
Godas. Ka realizuar goli treti saj në këtë ballafasim. Maljoku. Topi takon ekipit mysafir, tani një ndërhyrje paligjshme në sulm dhe mundësi për Ferizajn që të realizojë të avë në presion. Samadrezin që vazhdimisht ka kërkuar një epërsi më të lartë. Matarova. Goditja mjaft bukur, depërtimi dhe gjuajtja e saktë Matarovës. Në moment të mirë Ferizaj pas time-outit që u thirr nga trajneri Zaskoku. Një lojë më e mirë në mbrojtje dhe një efikasitet në sulm që i mungoj për një moment Ferizajt. Tani Hetemi. Jemi në minutin e fundit të pjesës së parë. Një mundësi për Samadrezin që të realizojë nga penaltia. Hetemi edhe njëherë përballë kundërshtarës dhe mbi port ka gjuajtur Hetemi. Është hera e dytë që dështon nga penaltia, hera e dytë radhazi. Njëherë pati fat që topi u kthye dhe më pas realizoi, tani e gjuajti larg top. Një mundësi e shpërdoruar nga ekipi i Ferizajt dhe tani sekondat e fundit të pjesës së parë do të jetë 10 minuta pushimi mes pjesëve dhe më pas do të rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Vetëm ta ndjekim edhe këtë aksion të Samadrezis, shohim nëse do të realizojë. Tafilaj është kapur nga lojtarja kundërshtare. Nuk e ka lejuar që të bënte goditje. Sekondat e fundit po mbrohet mirë Ferizaj. Kjo mundësi dhe realizoi Arisa Basholli në momentet e fundit për rezultatin përfundimtar të pjesës së parë. 15 Samadreza, 11 Ferizaj. Përfundon këtu pjesa e parë e gjysmëfinales së dytë në konkurrencën e vajzave për ditën e sotme. Derisa do të jemi bashkë sërish pas pushimit prej 10 minutash. E gjithashtu ju njoftoj se do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë edhe në gjysmëfinalen e meshkujve mes Kastriotit dhe Rahovecit.
Jemi me pamje të drejt për drejta nga palestra sporteve Bill Clinton në Ferizaj, ku jemi duke e transmetuar ndeshjen e dytë gjysmëfinale në konkurrencën e femrave në Final Four-in e handbollit, e kupës së handbollit të Kosovës, ku është një spektakël handbolli që po ndodh në Ferizaj. Jemi në transmetim të drejt për drejt të ndeshjes Ferizaj Samandrezja, ku pjesa e parë përfundoi me epërsinë e skuadrës Samandrezjes me rezultatin 15-11. Pam mjaft handboll cilësor, pam momente shumë të mira nga të dyja skuadrat, por më në formë është ekipi i Samandrezjes dhe me plot merit e arriti atë avantazh të cilin do të synoj që ta ruaj, derisa ekipi i Ferizajt, edhe pse është Nikosir, pse pritej një përkrahje më madhe nga tifozët vendas në tribunat e palestrës, nuk po ndodh kjo gjë dhe po ashtu ekipi i Ferizajt nuk është se ishte më konkurrues në pjesën e parë dhe nuk mundi të bënte ball Samandrezjes, e cila e riktheu avantazhin në të mirë të saj, edhe pse nuk e nisi në mënyrën më të mirë, pasi që Ferizaj pati avantazh prej 3 golash, duke arritur një epërsi prej 4-1 në fillim, por e cila u shkri shumë shpejt. Kjo fal edhe potencialit të jashtëm të ekipit të Samandrezjes, pasi që ekip ka plot 5 lojtare të huaja dhe ato po e bëjnë dallimin, siç ishte rasti i brazilianeve Ferreira e De Paula, të cilat së bashku i realizuan plot
5 gola, po ashtu edhe lojtarja nga Kuba, Jennifer Amanda Toledo Abreu, e cila i realizoi 2 gola për skuadrën e saj, por po ashtu edhe potenciali vendor me super lojtare si Tina Etemi, po ashtu edhe Aulona Maloku, të cilat janë reprezentuesit Kosovës dhe e bën të dyja punën e tyre, duke u bashkangjitur këtu suksesit të skuadrës së Samadregjës në pjesën e parë, edhe portierja Albina Plana që mes tjerash arriti që ta priste edhe një penalti. Derisa ekipi i Samadregjës, kujtoj, është lider në Superligën e vajzave, ka 16 ndeshje, ka 16 fitore dhe në play-off do të hyjë si skuadër favorite. Pam edhe 2 portierët, brazilianën Costa dhe Anisa Sali, e cila të shohim nëse do të ketë minutazh në pjesën e dytë. Në anën tjetër ekipi Ferizajt, që është një skuadër që ka po ashtu potencial, zë vendin e 4 momentalisht në Superligën e vajzave. Disa lojtare reprezentuese të Kosovës po mundohen, mes tyre Kongjeli, Dinolli, Matarova, megjithatë ekipi mysafir me një avantazh prej 15-11. Fillon pjesa e dytë në këtë duel. Me topin e parë luajnë lojtarët mysafirët të Samadregjës që kanë fanella të zeza, derisa ekipi i Ferizajt ka fanellat e verdha. Dhe të shohim këtë aksionin e parë që përfundon me gjuajtje, por jo dhe me një gol të realizuar, një mundësi tjetër për ekipin e Ferizajt do të jetë në këtë kundërsulm, por janë kthyer prapa vashat e Samadregjës dhe janë duke qëndruar tani të konsoliduara në mbrojtje. Kujtoj që në transmetim të drejt për drejt në RTK sot do të vjen edhe gjysmëfinalja e dytë e meshkujve, e cila do të zhvillohet mes Rahovecit dhe Kastriotit, ku e presim ndeshjen kryesore të këtyre gjysmëfinaleve. E më herët përfundoi gjysmëfinalja tjetër e meshkujve mes Besa Famgas dhe Prishtinës, ku skuadra pejane dominojnë ndaj prishtinasve dhe arriti që të plasohej në finale, ku do ta pret fituesin e përballjes mes Kastriotit dhe Rahovecit. Një gol i bukur i realizuar nga Ferizaj, gol i parë në këtë pjesë të dytë dhe e nisin parë vashat nga Ferizaj. Këtë pjesë të shohim nëse do të kenë konsistencë dhe të vazhdojnë me lojë të mirë dhe ta tekalojnë veten e ta mposhtin kundërshtarin që u solli shumë probleme në pjesën e parë. Aksion i bukur dhe po ashtu finalizimi nga Krasniqi, që tani me një fash më të madhe se në pjesën e parë, po vazhdon në pjesën e dytë, edhe pse në minutat e parë pësoj lëndim, vetë mohimi saj vjen pa, nuk e lë ekipin vetë në këtë ndeshje të rëndësishme të sezonit dhe vazhdon të qëndrojë në parket e ta ndihmoj skuadrën e Samadregjës. Një mundësi tani, por nuk arriti që ta rëmbente top Hetemi. E ruajti mjaft mirë Kongjeli. Tani një top për Oskan. Po ashtu një realizim tjetër nga ekipi i Ferizajt. Shënoi Agnesa Hysa, goli saj i tretë në këtë ndeshje.
2 gola ka shënuar Ferizaj në pjesën e dytë, 1 gol Samadreza. E tani realizon sërish ekipi Samadrezës Hetemi, prej lojtarëve më efikase në ndeshjen e sotme, edhe përkundër që e humbi një penalti, por po arrin që ta çojë ekipin përpara që ta bëj dallimin me pasimet, me hapjen e lojës, topat në thellësi, diagonalet. Një lojtar e kompletuar që po jep një volum lojës Samadrezës. Një përfundim i mirë i aksionit për skuadrën e Ferizajt, edhe një gol i shënuar në pjesën e dytë, depërtimi perfekt nga Matarova dhe realizimi i saj. Po mundohet që ta mbajë skuadrën përpara me përpjekjet e vazhdueshme që po i bën në organizimin e aksioneve. Në anën tjetër të realizon Abreu. Po ashtu edhe një mundësi për ekipin e Samadrezës. 18-13. Krasniqi që po luan edhe pse e lënduar. Tjetër gol për ekipin e Ferizaj, tjetër aksion i mirë, Dinolli realizoi. Depërtim nga Hetemi dhe realizon Tina Hetemi një tjetër gol i saj. Tjetër solo aksion, po shohim koordinimin që ka në këmbë, vrapimin, lëvizjen mashtruese dhe në fund finalizimin nga Tina Hetemi. Mundohet që ti këshilloj bashkëlojtarët Kongjeli duke u thënë që ta qarkullojnë topin sa më shumë, që të kërkojnë krijimin e hapësirave. Në anën tjetër një gol nga lojtarja braziliane Samadrezës, De Paula, që po luan në rolin e saj prej Alos Majt, perfekt hyn dhe realizon, është një prej lojtarëve cilën nuk po e ndalin lojtarët e Ferizajt, edhe një kundërpërgjigje nga Ferizaj me një gol të realizuar nga Dinolli. Në fakt ishte Matarova.
Nuk arriti që ta pranonte këtë top braziliana De Paula. Një ndër pikat më të forta në repartin ofanziv të skuadrës së Samadrejës. E këtu një tjetër gol nga Lorena Matarova. 16-20, mjaft mirë po reagon skuadra e Ferizajt. Njështë 16 për ekipin e Samadrejës, po e ruan avantazhin e krijuar në pjesën e parë Samadrejëja, po din që ta menaxhoj rezultatin edhe përkundër që po merr gola, po vazhdon në anën e sulmit dhe po realizon. Një gjë të cilën nuk e bënte në pjesën e parë, por po e bën perfekt në pjesën e dytë. Edhe pse pati shumë raste në pjesën e parë, Samadrejëja lëshoi shumë prej tyre. Në fund e krijoja përsin, por jo me këtë efikasitetin e pjesës së dytë. Kongjeli goditja perfekte, realizon Elsa Kongjeli, posa u rikthye në lojë pasi që pushoi për më shumë se 5 minuta. Hetemi Krasniqi, dhe të shohim nëse është një faul po. Maljoku tani, e kërkon depërtimin, nuk arrin që ta bëj këtë gjë. Tafilaj është fauluar edhe Erza Tafilaj. Realisht, gjyqtarët vendosin që ishte një faul në fazën e sulmit dhe topi do t'i takoj ekipit të Ferizajt. 10 minuta, lojë kanë kaluar në pjesën e dytë edhe 20, ka kohë mjaft për një rikthim të skuadrës së Ferizajt. Ende nuk ka asgjë të re në pjesën e dytë, me 4 gole avantazh e mbyllën Samadrejëja pjesën e parë. Aq sa është edhe tani avantazhi. Oskan. Tani kjo mundësi dhe vjen realizimi. Aksion mjaft i mirë, po ashtu dhe përfundimi. Në 21-18 Dinole e përfundoi atë aksion. Tani Ferreira nuk ka realizuar, por është fauluar. Është De Paula. Shumë e rrezikshme, po ashtu edhe Ferreira në krahun tjetër. Megjithatë, lojtarja më efikase deri më tani te Samadrejëja mbetet Victoria De Paula, që do ta ketë këtë mundësi nga penaltia. De Paula dhe ka realizuar sërish goli i 6 i saj. Tani një rast tjetër dhe një gol tjetër. Matarova ka shënuar. Depërtoi mjaft mirë Matarova dhe realizoi.
Po shohim tani këtë aksion, Maloku goditja dhe vjen goli 23 për ekipin e Samandrezhës. Tani një mundësi tjetër për kundërsulm për ekipin e Ferizajt. Kjo mundësi nga Mehmeti dhe nuk shkon dëm. Vje goli tjetër për ekipin e Ferizajt në 3 gola e ka zvogluar disavantazhin ekipi Ferizajt dhe tani ka mundësi tjetër që ta bëjnë ndeshjen edhe më interesante pasi që ka një aksion, nuk arritën që të realizonin lojtarët mysafire. Tani një mundësi për Ferizajt, Matarova për Dinollin. Tani një mundësi tjetër dhe vjen goli. Gjuajtja e sakt në moment të mirë Ferizaj për kundër Samandrezhës që duket që po kalon një moment vështirësie, një moment krize më të madhin deri më tani në lojën e sotme, edhe pse e ka avantazhin ekipi i Samandrezhës, ende deri në fund nuk dihet asgjë. Tani një mundësi dhe vjen realizimi nga Abreu. Goli dytë personal në pjesën e dytë nga Toledo Abreu. Ka mbetur e lënduar, por është pjesë e eksplozivitetit të aksionit dhe tani më është duke bërë ato zgjatjet, por me rëndësi për të që ka përfunduar aksionin në mënyrë të saktë. Duelit të forta në këtë ndeshje gjysmë finale dhe disa prej lojtarëve po lëndohen, është gjë normale kjo në një përballje të tillë të rëndësisë lartë për fitimin e një trofeu siç është Kupa e Kosovës, një prej 2 trofeve më të rëndësishëm në handballin vendor pas trofeut të kampionit, ku këto 2 skuadra do të luftojnë javën e ardhshme në play-offin e Superligës, derisa sot në Ferizaj po ndeshen në këtë duel gjysmë final të Kupës së Kosovës, e cila prej tyre do të jetë me Istogun, mbetet të shihet gjithçka e hapur deri në fund. Mehmeti jep pasimin për Dinollin, e cila ka pasuar te Kongjeli, po ashtu dhe Oskan, që është pjesë e aksionit. Tani Dinolle me depërtimin, nuk ka pasim të mirë realisht, nuk pati kapjet të mirë të topit në sulm dhe Dinolle që shkakton një ndërhyrje të palejueshme në anën tjetër. Përfundon ndeshja për Dinollin hera e tretë që do shkohet me 2 minuta jashtë loje dhe nuk do t'jetë pjesë e lojës deri më tani. Një lojtare që i ka dhënë shumë lojës Ferizajt, por që tani largohet dhe e lë mjaft keq skuadrën e saj. Për momentin me një lojtare më pak në parket Ferizaj, të shohim Hetemi ka afër Tafilaj, nuk pasoj të ajo. Abreu, goditja jashtë ka përfunduar.
po i mungon efikasiteti ekipit Samadregjës në pjesën e dytë në këto momente, derisa tani ka mundësinë që ti afrohet edhe më tutje Ferizaj ekipit mysafir që posa krijoja përsinë e parë diti që ta ruaj atë dhe vazhdimisht Ferizaj ishte në ndjekje të rezultatit. Një ndërhyrje pa lejueshme. Një shtyerje aty për lojtarën e Ferizajt Zenelin, e cila tani është për herë të parë në lojën e sotme. Një mundësi nga Kongjeli, goditja nga distanca cila nuk kaloi mirë pasi që bëri një pritje të mrekullueshme Costa. Tani një gjuajtje e cila nuk përfundoi në kuadrat. Një ndërhyrje në Hetemin. Dhe të shohim këtë mundësi nga penaltia për De Paulën, e cila është e pagabueshme. Lojtarja kryesore e Samadregjës në fazën ofanzive, Victoria De Paula, goli saj 7 në këtë duel. Victoria Oliveira De Paula, që po shkëlqen dhe nuk po gabon në mundësi që po i vinë. Oskan, bukur, gol tjetër për Ferizajn. E majta sak nga Oskan, tani nuk arriti si të shënonte Hetemi, u mundua që të përfitonte nga porta e boshatisur, pasi që lojtarët e Ferizajt tani po e ndjekin rezultatin dhe po vazhdojnë me portën e boshatisure me më shumë lojtare në fazën e sulmit, ku tani është inkuadruar në lojë dhe Matarova. I duhet Ferizajt që sa më shpejt të shënoje ta pres mundësin tjetër për realizim, posa ti vije. Nuk ka mbetur edhe shumë kohë, jemi duke shkuar drejt minutës 50 të këtij takimit. Oskan dhe ndërhyrja pa lejueshme e Malokut dhe do të largohet Maloku me 2 minuta. Ishte një ndërhyrje pa lejueshme e tani një mundësi shumë e mirë për Ferizajn që ta shfrytëzoj këtë hapësirë të kohës që të realizoj dhe të jetë edhe më afër qëllimit, ta barazoj sa më shpejt rezultatin. Tu ka gabuar në pasim Kongjeli dhe Hetemi me këtë kundër sulme shfrytëzon në maksimum këtë mundësi, kur po prisnim që të shënonte Ferizaj, realizoi Samadregja, në anën tjetër vjen kundër përgjigja shumë e shpejtë e skuadrës së Ferizajt. Oskan ka realizuar 23-26, po shkon në kjo ndeshje drejt një finish i cili mund të jetë mjaft dramatik. Samadregja po e ruan e përsinë e krijuar në pjesën e parë, por shumë ngusht, vetëm 3 gola përpara është ekipi Samadregjës, e ka këtë aksion ku do të tentoj që ta shfrytëzoj. Në pjesën e dytë nuk po shohim shumë Albina Plana, një zëvendësim në portën e skuadrës së Samadregjës, ku dy portierët e dyta po qëndrojnë shumë në lojë, derisa Tafilaj Krasniqi e bart lojën në krahun e djathtë dhe është një ndërhyrje pa lejueshme. Tani në lojë është Anisa Sali për Samadregjën në portë, derisa një tentim për depërtim, por ndalet aty Tafilaj, ka pasuar te Hetemi, i cila po qëndron vetëm në sulm dhe e realizon gol me 2 radhës i Hetemi.
për ta shuar përpara skuadrën e saj në një moment krize që po kalonte, por janë një karakter i tillë, duhet çdo ekipi një lojtare cilësive të tilla dhe po dëshmon që është lojtarja kryesore e Samandrezhës Hetemi edhe në këtë ndeshje. E tani një pritje fantastike nga Nisa Sali. Hyrën në lojë për ta bërë këtë gjë, për të bërë pritje në momente të tilla kur ekipit të Ferizajt nuk po i bënte boll askush nga mbrojtja e Samandrezhës dhe tani një mundësi për Samandrezhën ta rikthejë atë avantazhin e përfundimit të pjesës së parë. Më pak se 9 minuta lojë të rregullt deri në fund. Hetemi ka pasuar për Krasniqin në një pozitë shumë të mirë dhe realizon Krasniqi. Po shohim pra rëndësinë e Hetemit që shënoi 2 herë radhazi dhe asistoi për Krasniqin duke e vënë në një pozitë ideale për të shënuar dhe e bëri sërish atë dallimin ekipi i Samandrezhës. Tani një ndërhyrje e palejueshme, por ka kryer mjaft punë Samandrezha në këtë moment kur pritej që Ferizaj të afrohej edhe më tutje, nuk arriti dhe Samandrezha realizoi përmes Hetemit 2 herë radhazi e më pas Hetemi asistoi. Po shohim se si kthehej në aksion me një buzëqeshje në fytyrë, në anën tjetër reagimi nga Oskan. Goli tjetër i Tina Hetemit nga distanca. Dhe më pas mbrojtja e Samandrezhës që luan rol që ekipi mos të pësonte në ato 2 aksione dhe ta rikthente avantazhin prej 5 golash që i jep shumë komoditet të madh deri në fund, edhe pse ka ende kohë, por i duhet një mrekulli Ferizajt që të kthehet në lojë. Kaluar time-outi tani një mundësi për skuadrën Vendas, ishte një ndërhyrje palejueshme. 9 metrash për ekipin Vendas. Matarova, goditja e saktë. Vjen goli 24 për Ferizajin. Ndërkohë një mundësi nga Ferreira, e cila ka goditur jashtë, por është fauluar dhe një mundësi tjetër për Samandrezhën që të realizojë nga penaltia. Goli nga Matarova. Tani një zëvendësim në portën e Ferizajt. Inkuadrohet në lojë Kurtaj. Shohim nëse do ta pres penalti dhe po për këtë gjë ka hyrë në lojë dhe e ka bërë pritja e penaltisë hera e parë që dështoi nga 7 metrësh De Paula. Një vendim shumë i rëndësishëm i trajnerit Zaskoku në këto momente. Tani goditja nga De Paula, e arzakonshme. Kjo goditje me ndihmën e parketit që përfundoi më pas në rrjet, kjo gjuajtje në fakt. Dhe në anën tjetër vjen kundërpërgjigja e Ferizajt shumë shpejt, shumë gola po shohim. Efikasitet i 100% Zeneli shënoi për ekipin e Ferizajt.
tani një time-out I thirrur nga trajneri Samardrezhës Besnik Maloku që ta mbledh ekipin në këtë moment dhe ta vazhdoj lojën e mirë cilën e ka bërë Samardrezhja deri më tani dhe potencialisht ta fitoj këtë duel gjysmëfinale I bashkohet Istogut në finalin e madhe që do të zhvillohet nesër me fillim nga ora 17 dhe do të transmetohet drejt për drejt në televizionin publik të Kosovës. Tani një mundësi për ekipin e Samardrezhës dhe çfarë realizimi nga braziliania Ferreira. Në dorë të butë pati këtu. Vetëm e lëshoja top me një paraboll të lehtë dhe më pas u shënua goli. Edhe kjo një lojtare mjaft efikase edhe pse lojtarja kryesore në fazën e sulmit mbetet De Paula. E ka një shënim të vetëm që ta mbajnë këtë avantazh edhe 3-4 minuta dhe më pas gjithçka do të lehtësoj për ekipin e Samardrezhës kur po shkojmë drejt fundit të këtij takimi gjysmëfinal. Tani Maloku, goditja shumë e rëndësishme. Një zgjuajtje saktë që e ngrit avantazhin e Samardrezhës në 31-25 dhe mjaft vështirë në vazhdim do të jetë për Ferizajn. Por atë se çfarë nuk bëri në 55 minuta duhet ta bëjë në 5 minuta. Ekipi I Ferizajt, një gol tjetër nga Turqia Oskan. Krasniqi. Me 4 gole avantazhe në poshti Samardrezhja Prishtina në duelin qerek final, derisa në raundin e parë kishte triumfuar ndaj skuadrës Kekut. Në anën tjetër Ferizaj fitoi në derbin lokal ndaj Kastriotit në raundin e parë, derisa në qerek finale vashat e Ferizajt I mposhtën vashat pejane të Besës me rezultatin 43-26, duke pasur një ecuri shumë solide në këtë edicion të kupës, megjithatë deri në këtë moment. Edhe një karton I kuq në këtë ndeshje. Erzat Afila ju largua nga loja me të kuq pas 3 përjashtimeve me 2 minuta jashtë, derisa tani do ta shohim përfundimin e këtij ballavasimi në këto minuta të fundit ku Ferizaj do të tentoj me çdo kush që të shënoj dhe të barazoj rezultatin, por mjaft të vështirë do ta ketë edhe pse një gol tjetër nga Oskan vjen në këtë moment. Është lojtarja më në forme Ferizajt në këtë pjesë të lojës që po shënon
Radhazi është goli treti saj, Radhazi që realizon duke u munduar që ta mbaj përpara skuadrën, ta mbaj motivin e skuadrës, por mjaft të vështirë të ta ketë Ferizaj, pasi që sekondat po esin në të mirë të Samadrezhës. Edhe 4 gola i duan Ferizaj që ta barazoj rezultatin. Do të tentoj me çdo kusht ekipi i Ferizaj që të realizoj, por ka mbetur vetëm 3 minuta, i duan edhe 4 gola Ferizaj. Të shohim një goditje nga Kongjeli, por që përfundoi mbi portë, edhe pse ishte një ndërhyrje pa lejueshme dhe topin do ta kenë sërish vashat e Ferizajt. Oskan ka humbur topin vetëm për një moment, mban edhe në posedim, ka pasuar përpara dhe ky gol i realizuar nga Zeneli. Vetëm edhe 2 minuta deri në fund, 31-28 rezultati, një time out që e thëret trajneri i Samadrezhës, Besnik Maljoku. Din që skuadra e tij do të hyjë në presion tani, e pati avantazhin për pjesën shumë të madhe të lojës, dëshiron që ta ketë edhe në këtë përfundim dhe të jetë në finale ku do të ndeshet me Istogun. Synimi i Samadrezhës është që si vjet ta fitoj trofeun e parë të kupës në histori. Të shohim se si do të jetë për këtë skuadër. Këtu ka mbetur edhe pak, e më pas nëse përfundon misioni me sukses në përballje ndaj Ferizajt, atëherë ekipi i Samadrezhës do të ketë punë nesër me skuadrën e Istogut në duelin final. Më pak se 2 minuta deri në fund, 3 gola i duan Ferizajt që ta barazoj rezultatin, por në anën tjetër që mos ta pësoj asnjë. Do të jetë lufta e madhe për këtë gol, se kush do ta shënoj. Krasniqi, një mundësi, por e kanë lëshuar vashat e Samadrezhës, një faull nga Hetemi dhe tani Ferizajt i ngutët e dëshiron sa më shpejt topin dhe sa më shpejt që ta përfundoj me sukses aksionin. Matarova për Kongjelin, e ka humbur topin Kongjeli, një top i rëmbyer atje nga Surdulli, nuk ka mundësi ku ta pasoj atë top, por e rëndësishme që e ka mbajtur dhe tani do ta ketë aksionin e radhës Samadrezha. E rëndësishme pra për këtë skuadër. Surdulli mjaft mirë reagoi me atë top të rëmbyer në mes të fushës. Tani Hetemi, një pasim për Krasniqin. Krasniqi dhe me ndihmën e shtytës ka shënuar duke e ngritur avantazhin e Samadrezhës në 4 gola dhe duke i vështirësuar tani punë Ferizaj. Do të jetë thuajse pa mundur për skuadrën vendase që ta barazoj rezultatin në minutën e fundit. Një ngulitje aty ishte nga Krasniqi në atë mundësi ideale që pati e shfrytëzoi 100% dhe Samadrezha do të jetë në finalen e konkurrencës femrave përballë Istogut nesër, në ndeshjen e cila do të vijë në transmetim të drejt për drejt në RTK me fillim nga ora 17.
Ishte një ndërhyrje në Malokun, tani ka lënë parketin Maloku, por jo me ndonjë problem serioz, vetë se është trullosur paksa nga ajo përplasje. Në anën tjetër Ferizaj duke e kërkuar golin, nuk e arriti këtu në këtë rast Hysa. Tani një mundësi për Hysën që të realizoj nga 7 metrëshi. Hysa goditja jashtëzakonisht e mirë. Realizon Ferizaj, në anën tjetër një ndërhyrje palejueshme. Edhe një sekond përfundon Ziska me rezultatin 32-29, fiton Samadrezja dhe është në finale e arsyeton epitetin e ekipit favorit Samadrezja dhe tani një fest në Ferizaj për skuadrën e Samadrezjës që do të tentoj nesër që t'jetë më e saktë se Istogu në takimin final dhe shpresojmë ne për një spektakël nesër në finalin e femrave ku do të ndeshen Istogu Samadrezja. Derisa me fillim nga ora 8 do t'jetë gjysmë finalja tjetër mes Rahovecit dhe Kastriotit. Vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me televizionin publik të Kosovës.